Mr. Jean Studio. Korabi ndalon hapin atere kur nuk duhej dhe hum nga syt dyshen e kreut pas barazimit pa gola në Shkodër. Tibranët vini nga dy suksese radhazi, por Ada në kërkim të pikve për mbjetes ka rezultuar një penges shumë më e fort se sa ishte menduar. Pa muqollarin, skuadra Mehmetit nuk ka qartësin e duhur dhe Guri nuk ka shumë topa të disponueshëm. Në anën tjetër, 6 golat e pësuar në fushkruje kanë ndërgjegjësuar edhe më shumë formacionin e kullit për të marrë rezultat pozitiv në shtëpi. Më mirë Korabi në fillimin e lojës, kur Bega e Mezini tentuan portën Velipojake, dërsa ka më tepër ekuilibër me kalimin e minutave kur presioni fillon të ndihet. Alternativa duket se mungojnë për teknikun kryeqytetas të Korabit, që nuk arrin të ndryshoj loj edhe me aktivizimin e Merdinit. Ada pret në gjysmë fushën e saj duke përdorur kundërsulmin, që mund ta kishte nxjerr fitues në fundin e takimit, nëse në portën kundërshtare nuk do të kishte qenë Kotorri. Mbyllet pa gola një ndeshje tepër korrekte, që më shumë vlen për Adën, që merr një pikë qetësuese, ndërkohë që Tibranët mbajnë vendin e tretë, por lejojnë Kastriotin e Beslidhjen të fitojnë terren. Realisht gjithë javën e përgatitur se dishim se kemi përballë një kundërshtar që është pretendent dhe po ta marrësh edhe nga përballja e grupit, shef lojtar të cilët kanë një eksperiencë shumë të madhe, sidomos në këtë kategori, mos më thonë edhe në kategori superiore. Pikat ngro, por objektivi dihet se janë objektivi madhor shënimin në kategori. Më vjen keq sepse lojtarët duhet të mendojnë gjatë gjithë javës për ndeshjen, jo kur vinë që dalin për nxemje për të zhvilluar ndeshjen. Edhe mungesat ndikuan, dy mungesa, skuadra nuk e ka grupin e plot, me 11-12 lojtarë jemi që mund bëjnë diferencën në kategorinë e parë. Kështu që ne tani po e vuajmë sepse është fundi fazës dhe po e vuajmë edhe mungesat.